Zdivím tam ich tušti. Na sír je pen vektor A baras. Minus 2, 3, minus 1. Ve vektori B baras. Ni, minus 2, 3. Ve vektori X pigul me vektor A dhe B. Gjeni koordinatat e vektorit X nëse ai plëson kushtin. Prodhimi numerik i vektorit X me këtë vektorin I plus 2 janë minus 7 ke, është I barabart me 10. Atëre në kërkojnë të gjejmë koordinatat e një vektori X, I cili është pigul edhe me vektorin A dhe me vektorin B. Përshinojmë koordinatat e këtë vektori X me numërat X1, Y1 dhe Z1. Tani, dimi që vektori X është pigul me vektorët A dhe B. Pra, është pigul edhe me vektorin A, por X-i është pigul edhe me vektorin B. Në fjallë tjera, X-i është pigul me planin që formojnë dy vektorët A dhe B nëse ata I gjvendosim në të gjitën original. Po kështu, nga në tjera nga teoria, dimi që dhe prodhimi vektorial A, R, B, pra dhe prodhimi vektorial A, R, B, është pingull dhe me vektorin A, është pingull dhe me vektorin B. Pra prodhimi vektorial A, R, B, është pingull edhe me vektorin B. Në fjallë tjera edhe ky është pingull me planin që formojnë vektorët A dhe B, dy vektorë formojnë një plan. Kur ata nuk janë kolinearë, dhe duke të këta nuk janë kolinearë, sepse koordinatat e tyre nuk janë të përpjeshme. Atere, që këtu del që vektori X është paralel me vektorin A e B, pra X-i, vektori X është paralel me prodhimin vektorial A e B. Kjo dhe thote, pra kjo sje, që egziston një numur lampa I tjilë që x-i, në vektori x, tjetë I barabart me lanta erë vektorin a erë b. Ose ndryshe thua që koordinatat e vektorit x janë të përpjeshme me koordinatat e vektorit a erë b. Atëherë, për të gjetur koordinatat e vektorit x, ne do të gjejmë në fillim koordinatat e vektorit a erë b. Atëherë, dihet që koordinatat e vektorit A, R, B gjenden në këtë mënyrë I, J, K, shënojmë këto I, J, K, pra është një përcaktor, në shtyllën e parë kemi elementet I, J, K, në shtyllën e dytë kemi koordinatat e vektorit A, përshën minus 2, 3, minus 1, Në shtyllën e tretë kemi koordinatat e vektorit B, 1, minus 2, 3. Baras, I zgjidhim këtë përcaktor duke e shpërthyer si pas elementve të shtyllës parë. Atëre, do kemi minus 1 në fuqi. Me që I andodhe në rishën e parë, në shtyllën e parë, do kemi minus 1 në fuqi 1 plus 1. I, vektori I, që shumëzon, I këtë rjeshti dhe shtylla në cilën do dhe vektori, dhe shënohet kë minori që mbetet këtu 3 minus 2 minus 1, 3. 3 minus 2 minus 1, 3. Pastaj, vazhdojmë, ja po vazhdojmë këtu. Kemi përsëri minus 1 në fuqi, plus 1, minus 1 në fuqi. Tani këtu, ja e ndodhet me rjeshtin e 2 në shtyllën e parë, kështu do që do kemi minus 1 në fuqi, 2 plus 1. 2 plus 1. Ja, herë, këtë përsaktorin tani, Do heqim rjeshtin dhe shtyllë në të cilë ndonet elementi ja. Atër e mbetet minus 2, 1, minus 1, 3. Minus 2, 1, minus 1, 3.
plus dhe elementi fundit plus minus 1 në fuqi. Shumë kemë. Këja ndodhet në rjeshtin e 3 në shtyllën e parë, kështu që minus 1 është të jetë në fuqi. 3 plus 1. 3 plus 1. Edhe përcaktori, do e eqim këta rjeshtë dhe këta, dhe kemi minus 2, 1, 3 minus 2. Minus 2, 1, 3, minus 2. Baras, një përshkru këtu tani. Minus 1 është në fuqi të 2, të 1 plus 1 bëjnë 2, dhe 1. 1 është nuk e shkruajmë dhe dhe përshkruajmë i. Në vektori i, këtu logaritet këj përcaktor, është një përcaktor i rendit të dytë, a i gjende duke shumëzuar prodhimin e elementve të diagonales kryesore, pra 3 herë 3, bëjnë 9, minus përse prodhimin e elementve të diagonales tjetër, diagonales sekundare ose diagonales arsore. Edhe kemi minus, minus 1, minus 2, bëjnë 2, ne, minus 2. Këtu, minus 1 është në fuqi 3 bën minus 1, erë plus kjo bete minus 1, një është në vijet e bën dhe të mja. Atëre këtu del minus 1. Apim këla, tu minus 2 herë 3 bën minus 6, kjo minus me këtë minusin këtu do bete plus 1. Ja dhe kjo mëraj. E fundit këtu të që i kemi plus do dalë kjo se del minus 1 është në fuqit 4. Ashtë dhe këja këtu, kë, atëre plus kë, vektori kë, edhe këtu minus 2 e minus 2 bëj 4, 4 minus 3. Dhe gjojmë baras, në minus 2 bëj 7, pra 7 vektori i, minus 6 plus 1 bëjnë minus 5, her minus këtu do e plus kjo, plus 5, her vektori 1, pra 5 në vektori 1, dhe së fundi, plus 1, 4 minus 3, 1, kë, ose plus kë, vektori kë. Pra, gjetëm kështu koordinatat e prodhimit të vektorial A her B. Edhe, ja po e shkruajmë dhe njerë, janë këto, A, R, B, prodhimi vektorial A, R, B, ka këto koordinatë. 7, 5, 1. Pra 7, 5, 1. Dhe i famë këtu më lartë, që vektori i si ishte paralel me vektorin A, R, B. Dhe me që vektori i si ishte paralel me ata, egzistote një numër lambda që vektori i ishte i barabart me lambda R, A, R, B. Në këto i kthejmë në koordinata. Atëre, në vend të vektorit x, po vend koordinatat e ti, x, 1, y, 1, z, 1. Në pra, kolemi presje këto dhe kemi të ashtë x, 1, y, 1, z, 1, vektori, baras me lanta, për koordinatat e ti, 7, 5, 1. 7, 5, 1. Që këtu të shi, x njëshi dhe 7 lanta, ja po i shkrojnë atëre, këtu x njëshi, barës 7 lanta. X dyshi, kë, më falë, y njëshi, do dalë 5 lanta, 5 lanta, edhe z njëshi, 1 lanta, ose lanta. Z njëshi, barës me lanta. Me fjallë tira, ja ta shkruajmë dhe njerë këtu, që ta kemi parasysh, vektori x paska këto koordinata. 7 lanta, 5 lanta, 7 lanta, 5 lanta, edhe lanta. Akoma nuk i kemi gjetur cilat janë vektor, koordinatat e vektorit x. Duhet i gjendë të lanta para të përfundojmë ushtrimit. Të një kemi këtu që vektori x plëson këtë kushtin këtu. Nëse kemi dy vektor a dhe b, pra nëse, ja, kujtojmë pak teorinë, nëse kemi një vektor a me koordinata x1, y1,
Epsilon nje, z nje. Dhe një vektor tjetër b me koordinata x2, epsilon 2, z2. Nga na teorike, pa e kujtojmë dhe një. Prodhimi numerik i tyre ARB, ARB, në koordinata shprejt me këtë mënyrë, x1, x2, pa x1, r x2, plus y1, r y2, plus z1, z2, z1, r, z1. Pra, kështu shprejt prodhimi. Atere, ky barazimi këtu, ne na kujton prodhimi numerik të vektorit x me këtë vektorin me koordinata 1, 2, minus 7. Atere, duke shënuar koordinatat e vektorit x, ne do të kemi kështu tani, 7 lanta, eri 1, pra 7 lanta. Pra x njështë me fjallë 7 lanta. Kurse kjo x2, koordinata e këti vektorit, nuk përshnoj unë, ose ja, nëse e përshnoj me c, këte, në të zemë një vektor tjetër, kjo vektorit c ka këto koordinata. 1, 2, minus 7. 1, 2, minus 7. Në fjallë tjera, x2, y2, z2, janë këto, 1, 2, minus 7. Nërsa x1, y1, z1, janë këto, 7 lanta, 5 lanta, lanta. Atere, ja të izvësojmë, atere, këtu, në këtë barazimi këtu, 7 lanta herë 1, plus, pastaj, y1 është 5 lanta, thamë, 5 lanta herë 2, herë 2, minus, ose plus lanta herë minus 7, barës, ky prodhim ishte i barabart me 10, e kemi këtu, ishte i barabart me 10. Edhe një, i kryejmë këto shumëzime këtu, dhe do kemi 7 lanta, plus 10 lanta, plus 10 lanta, minus 7 lanta, minus 7 lanta, barës me 10. Që këtu 7 lanta, minus 7 lanta, ikim, e mbete 10 lanta barës me 10, pra 10 lanta, baras 10, qik nga del lanta baras me 1. Lanta baras me 1, atere pasi gjetëm lantën, më gjemë fare fjeshtë koordinatat e vektorit x, i zëzojmë këtu dhe kemi të vektori x, më ketë koordinatat 7 herë 1, që bëjmë 7, 5 herë 1, 5, edhe 1. Pra ka që janë koordinatat e vektorit x. Po të vejmë re, me kujdes, gjatë zgjidhjes ushtrimit, me ka që gjetëm edhe koordinatat e vektorit ARB, pra 7, 5, 1. Pra, në doli që vektori x u përputh ka me vektorin ARB, me qenë se koordinatat e tyre janë të barabarta, në dhe në nxjerim se përfundim e gjithë se ushtrimi nuk në e kërkon, por e në nxorim si përfundim që nga kjo ushtrim që vektori x qenë ka i barabart me vektorin ARB. Jo vetëm që ishin paralel, por edhe na u përputhen në rastin tonë. Kaq pra në lidhje dhe me këtë ushtrim.